Një performancë pozitive ka bërë ekipi shqiptar i mundjes së forcave të armatosura në kampionatin botror të ushtrive të zhvilluar në Lituani. Ushtarakët tanë u kthyen atë dhe me medaljen e bronzit të mundësit Haxhisina, por dhe me komplimentat e medjeve të huaja për performancën e arritur. Në këtë aktivitet merrnin pjesë 81 sportistë nga 163 vende të botës, të cilën e bën më të vështirë garën në zonën e medaljeve. Përfaqësuesit tanë, drejtuar nga trajneri Zulfi Sheu, treguan një nivel pozitiv në këtë kompeticion. Mundësi Haxhisina në peshën 57 kg arritin gjysmëfinale, ku u ndesh me homologun polak Adrian Hajduk. Pas ndeshjes fort, Sina humbi shansin për dalë në finale, por nga ana tjetër fitoi takimin për vendin e tretë me bielorusin Rabiku Ajameni, me rezultatin përfundimtar 3-1. Sportisti Haxhisina lan në renditjen përfundimtare sportist cilësor si rumuni Andrei Dukov, ukraina si Andri Yatsevko dhe kampioni amerikan Mikael Fuinfinger. Kompeticioni ndryshoi me pjesëmarrjen e yjeve botror, si Sian Romanov, kampion olimpik, por dhe si kampioni botës Tsabolov Getav. Është era e parë në gjithë historinë e forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë që një ekip sportistësh arrin të marrë një medalje bronzi në arenën botërore. Kjo është një arritje e jashtëzakonshme dhe një medalje historike për Shqipërinë në gjithë historinë 105 vjeçare. Për këtë arsye në ditët e vazhdim, sportistët e forcave të armatosura do të pritet Ministrinë e Mbrojtjes në një ceremoni falënderimi.